Backing Boy. Rika Sehemi. Dhe shkojmë të mësë atyri. Jo, për sëri. Jo, pëse për sëri. Rika Sehemi. E, kur Rika Sehemi nuk ka Backing Boy. Se vdes, pra. Dhe, it's the moment që të shkojmë në fakt e ftuar, ftuara, më sakt. Ajo është një studente, sepse në fakt, Rusia ka gjithë student në shqiptar. Që studiojnë? Por se do bëjnë tjetër është një shkretë. Më trego për çfarë studion të lutem? Atër nuk e ditë. Atër, ajo quhet Joy Cela dhe është një studente në Rusi dhe aktualisht po bën masterin shkencor atje. Oh. Për kritik letrare në Mos, kupton? Jo këto. O, zoti mas sa pyetje kam për të. Të rrisni Joy një lutem. Pse mendoj që ka shumë mungesa për kritik letrare në Shqipërinë tonë të dashur? Jo, dhe dëshiron që të qëndroj edhe këtu. Ta pyesim nëse do ashtu apo jo. Joy na dëgjon. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje Joy. E jo si është koha ndej nga Rusi Mira? Ç'bëhet? Faktikisht unë në Rusi nuk jam sepse jam në Shqipëri. U zgënjeva. Tani u zgënjeva. Nuk ka problem. Jam abdituar gjithë kohës me kohën rusi, kështu që le ta lëm rusin ato totin e vet, sepse jemi më mirë. Çfarë ndodhur Joy? A po vazhdoni me mësimet online? Si ka ndodhur? Ka pasur, ka ndikuar, keni një shkëputje tani nga studimet? Po. Faktikisht unë u ktheva në kohën e verës, mendova që do të rikthehesha përsëri në Rusi, po Rusia bëri mësimin online, kështu që studentët duhet të rinin në shtëpitë e tyre. Kështu që unë jam këtu në Shqipëri duke bërë mësimin online. Okej, dhe po i shmangin tani këto kontakte. Gjë e zakonshme si atje, sepse unë e provova këtë mësimin online edhe në Rusi një periudhë nga prilli deri në maj qershor dhe është si thjesht në Rusi edhe në Shqipëri nuk ndryshon asgjë. Mësimi është po i njëjtë. Po i njëjtë. Absolutisht. Joy është studion një lëndë shumë veçantë. Është hera e parë që ne kemi një kritike letrare. Wow. Sepse e para punës në Shqipëri nuk kemi kritik fare. Thjesht kritikojmë njëri tjetrin, por dua të di më shumë si ishte kjo dëshire jotja për të studiuar kritikën letrare, ndoshta nga dashuria për letërsinë ruse apo për letërsinë në përgjithësi? Faktikisht, unë vajta me piksonimin për të vazhduar letërsinë atë që po bëja edhe këtu shkollën letërsi, po që pa në një zgjedhje tipike për çfarë do vazhdoja. Ishte momentale, kur zgjodha masterin për çfarë do vazhdoja që shkova tek sekretaria, pashi ishte gjuhësia dhe letërsia kishte vetëm kritikën letrare. Duke qenë se gjuhësia ishte çik dek, pak më e vështirë, gjuha ruse dhe duhet merja goxha bara mbi shtëpi, kështu që mendova thash më mirë kritikë letrare. Po që edhe në Rusi nuk është se po shkon vaj kjo kritika letrare, sepse me sa po shikoj bëhet kritik mbi kritik që nuk kemi një kritik letrare për faktin se nuk kemi libra të mirë mbill. Kështu duhet. Është e vërtetë në fakt, sepse kjo është ndodhet edhe në Shqipëri, po. Është pikërisht kjo që ndodhet. Sa vite ke atje për të bërë? Kur do diplomohesh? Çfarë presioni? Unë diplomohem në fit i fundit, por që mendoj ta vazhdoj ende rrugën time në ndonjë gradë shkencore më të lartë. Po bo prap me studime, më tharë të vjetë të do përje namë. Dëgjove mamin, dëgjove mamin, dhe përjetin, kur do diplomohesh, hajde dhe shim, ja, këto shkolla, hajde. Se këtu, ja, dhja ma beso për kritik letrar. Joy, si ishte, kishte hera jote, parë që shkojë në Rusi, po, nuk e qënë më përpara. Arsyeja që shkove, do më thënë, arsyeja që të qënë ishte shkolla, sigurisht, po, që hera parë ishte kjo, përpara 2 vjetë. Aha. Si ishte para 2 viteve bëra kursin e gjuhës një vit, sepse nuk dija rusisht, si çdo i huaj që shkon në Rusi bën një vit gjuhë, dhe më pasaj vazhdova masterin shkencor. Është viti i dytë ky që po bëj, po fatkesisht online. Po, gjuha besoj ka qenë sfidë më vete për të mësuar. Ne themi shpesh me njëri tjetrin që ne si shqiptar mësojmë çdo lloj gjuhe t. Po a ishte aq e lehtë sa mund ta mendojë një shqiptar gjuha ruse për të mësuar? Jo, unë madje gjuhën ruse e vënë në nivelin e gjuhës shqipe. Kur shkova atje ishte problem vetë sepse rusët e kanë si të shenjtë gjuhën e tyre dhe nuk para
i din mirë dhe këto gjuhë të tjera ndërkombëtare siç janë anglishtja apo gjuhë të tjera, dhe ishte sfidë për mua që ta mësoja pak më shpejt gjuhën ruse dhe kishte për fat të mirë një ngjashmëri goxha të madhe gramatikore me shqipen. Ishin rastat, ishin këto gjëra domethënë që të lidhnim shumë me shqipen. Kur i vinte një huaj tjetër që mësonte rusishtën dhe nuk e kuptonte pse emri ndryshonte, si ishte rasa kalltore apo gjinore, unë e kuptoja dhe e dija pse ndryshonte. Po ishte sfidë më vete dhe është vërtet një gjuhë shumë e vështirë dhe unë jam akoma në për përmirësimin e gjuhës. Joy, si e presin rusët një shqiptar? Në fakt, të rinjt nuk është se e njohin shumë Shqipërinë, mund ta njohin si një vend në Europë, po vetëm kaq, na shohin si të bekuarit që jemi në Europë dhe sikur çfarë po thjesht në Europë, po që më shumë të vjetrit, më shumë na njohin të vjetrit dhe thon gjithmonë shokotan shqiptar. Po, e ruajnë atë marrëdhënien. Shqiptar. Po, ama shqiptarët kanë një reputacion goxha të mirë përsa i përket studimit, sepse ne jemi qenë në fillim, kur fillojmë të mësojmë gjuhën ruse, gjithmonë zyshat që janë atje tonë, që shqiptarët e kapin goxha shpejt gjuhën ruse. Jemi një nga ata që cilët e kapin shumë shpejt. Dhe janë vërtet nxënës që janë për t'u admiruar. Jemi vërtet student shumë të mirë në Rusi. Dhe faleminderit njëherë që bëni këtë punë të mirë promovuese të vlerave tona, por si popull rusët, a janë përqafues ndaj kulturave të tjera, janë mikpritës ndaj kulturave të tjera, janë të hapur si popull për të mirëpritur kulturat e tjera, si funksionon kjo? Fatmirësisht unë këtë e njoh goxha mirë sepse tek universiteti ku jam unë është një universitet që është goxha mikpritës i vendeve i studentëve të huaj. Dhe është një shartim 50-50 i rusëve me vendet e huaja dhe ka goxha një miksim racash dhe shihet që është vërtet janë mikpritur dhe vërtet na ndihmojnë. Unë personalisht kur jam në auditor e shikoj një përkrahje nga pedagogët, një lloj misie goxha e madhe me rusët, nuk na shikojnë si o ky huaj dhe nuk dua ta përfill. Janë goxha mikpritës, goxha të dashur dhe goxha suportues, të ndihmojnë goxha. Unë ndihem vërtet shumë mirë, jo vetëm tek ajo shkollë ku unë kam zgjedhur të bëj mësim. Po dhe në për vëndet të tjera ku ne shkojmë, ne si një huaj, në qofë se ti ke një problem, do të zgjidhet, vërtet që të zgjidhet dhe vërtet jam hapitur nga ndihmesa që t'japin rusët. Po shoqëria jote në Rusi janë më shumë rusë apo janë nga kultura të ndryshme? Varet, unë kam dy shoqër ruse që i kam në klasë, më kanë ndihmuar goxha, më pas në konvikte na kanë rënë rasti të jem në përdhoma me rusë dhe me komsi të tjera, po ka komsi të cilat janë shumë afër me kulturën ruse si Moldavia apo Azerbajxhani që kanë qenë miq goxha të ngushtë të Rusisë dhe ata janë sikur e kanë adoptuar më shumë kulturën ruse dhe janë pak më të afërt. Jo, doja të pyesa në fakt nëse kanë qenë rus për shembull, a ju ke treguar, a ju ke dhënë të provojnë rakin, a ju ke treguar ndonjë gatim interesant shqiptarëve? A kanë interes ta shohin ndonjëherë Shqipërinë? Po, janë, madje, vitin e parë kur jam kthyer pas vitit të ri, kam marrë ushqim Shqipërie, duke qenë se unë jam nga Përmeti, ne bëjmë një ushqim tradicional që është mesniku, është si pulvëreku me mish deri. Dhe rusët që kam pasur në tom, i kam thënë kjo ky gatimi është i mamit tim dhe provoj dhe është vërtet e ka pëlqyer. Për sa i përket rakis, nuk është se kam pasur ndonjëherë mundësi të Merë një shishe me vete herën tjetër. Më shumë është bërë sirdorat, sepse ata kanë vodkën dhe nuk është se... E, bravo, është se ka nevoj. Po në një cik gliko, në një cik gliko, i qonë një riu, gjoj dhe shi, qik e këto dhe shi. Djathi bardh, rusët nuk e di për çudi, rusët nuk kanë shumë djath të bardh dhe ku kam sjell nga Shqipëria, ja kam dhënë zyshës që m'jepte rusisht dhe më tha që është tamam fiks djath që kam provuar në Itali. Edhe më kujtoa qefi sepse italianët sigurisht ata mbajnë për atë punë. Po herën tjetër do të çosh gliko edhe ti shkallosh një herë mirë ata rusët. Ta kuptojnë ata se sa mirë ham ne. Si hahet. A ke pasur mundësi Joy që të udhëtosh jashtë Moskës, të shkosh në vende të tjera në Rusi?
Po, kam shkuar, shkova në Peterburg, ishte një mrekulli, një qytet që ishte ndryshe nga Moska, një qytet që në qofse në Moskë shikon atë shpirtin rus, carin që kalon pas gjurmët e vet, në Peterburg pash një qytet europian. Nuk e di pse më dha këtë përshtypje, po ishte vërtet një qytet europian edhe një qytet që në çdo rrugë shikoje emra shkrimtarësh, emra të njohurish të letërsisë që të bënte të ndiheshin si në ato librat rus. Shkova gjithashtu në pjesën në muajin e qershorit në Nizhni Novgorod quhet, një 400 km larg Moskës, dhe ai ishte një qytet goxha interesant i vogël. Në fillim u mërzita sepse pash atë zymësi nga që ishte edhe me re dhe thash çfarë është ky qytet, si dhe prisja pak më madhështor, por kur doli dielli shkëlqye të gjitha dhe thash okay, nuk pas kam humbur për kohë këtë qytet. Ishte vërtet këndshëm. E atë ndikon ajo klima e ftohtë, ajo klima së paku nga ajsa kemi parë ne, dhe nga ajsa na ka portretizuar, ndoshta edhe Hollywoodi e portretizon ashtu siç ka interesin e vetë. Po a është Rusia aq e zymt saç e shohim zakonisht nëpër materiale? Varet sepse është me periudha. Për shembull, në këtë periudhën që jemi tani ne, në tetor, nëntor, atje është një periudhë vjeshte dhe duke qenë se dhe Moska ka shumë parqe, dallon shumë ngjyra e verdhë e kuqërem dhe ka një atmosferë goxha të bukur. Më pas fillon bora. Bora t'jep ato ndjesinë e dhjetorit, krishtlindjet, vitin e ri dhe prapë është po aq e bukur. E mërzitshme më shumë për mua ka qenë periudha e marsit edhe prillit, kur prisja që të lulëzonte, prisja që të fillonte pranvera dhe nuk filloi fatkeqësisht për faktin sepse ishin pak temperaturat pak të ulta dhe bora vazhdonte të vinte dhe mezi prisje që të vinte të lulëzonte. Po më pas maji, qershori, koriku janë muaj për të admiruar dhe lulëzon gjithçka dhe është goxha shumë bukur. Vetëm kjo periudhë mund të them unë që është shkurti, po shkurti dhe mund ta fus tek muaj i dimrit, po marsi që pret dhe prilli që pret për të lulëzuar nuk ndodh. Vetëm këto dy muaj më kanë mërzitur pak. Me qartë. Absolutisht, Moska është një nga kryeqytetet, duhet themi që është më i shtrinjti në botë. Kur nga ana tjetër. E pra, sepse ne që ta themi se është shumë e vështirë. Në fakt edhe Moska si një pjesë e madhe e qyteteve europiane ndahet sigurisht në pjesën e vet të re dhe në pjesën e vet të vjetër. Po. E besoj se jeta është goxha dinamike specifikisht në Moska, po jo, Joy? Po, varet. Varet ku preferon të kalosh kohën. Në që se do preferoje të kaloje kohën në qendër, sigurisht që është shumë e shtrenjtë jetesa. Dhe më shumë është një jetesë pare shkurtër për turizmin, më shumë për të parë ato qendrat kulturore dhe tradicionale apo Moscow City që është me Gardacila që është goxha bukur. Ndërsa për ne studentët që ja din fijet qytetit apo që jemi brenda kampusit, për ne nuk është dhe aq shumë e shtrenjtë. Madje un krahasoja veten time me studentë apo me shokët e mi që kanë shkuar nëpër Europë në perëndim dhe ishte goxha më lirë se sa mund ta bënin ata jetën. Një student, po them shifra, një student rus mund të jetojë në Rusi si student me 200 euro, me 300 euro është goxha një pagesë minimale për një jetesë studentore. Një veçanti e Moskës ishte ishte që nuk është se e promovojnë kaq shumë turizmin e tyre. Siç e bëjmë vendet e tjera që zbukurojnë me lajle lule, me gjëra, hajde se këtu do knaqesh, çfarë nuk do bësh. Ata janë shumë të ftohtë, domethënë për sa i përket kësaj anës së turizmit. Dhe me asa i shkojnë, unë them që domethënë kjo ftohtësia e tyre e kanë dalë, ja kanë dalë më, nuk kanë nevojë se ja kanë dalë më së miri, mendoj unë. Kanë pasur mjaftueshëm vepra, mjaftueshëm përhapje të zërit të tyre nëpër gjithë botën dhe nuk është se tani nuk kanë punuar për atë emër. Joy, nuk ka nevoj sepse vetë sa po të zbresësh në Rusi do të shikosh që është shumë madhështore. Jo se e them unë, po është vërtet një qytet madhështor si Moska apo Peterburgu apo vëndet tjera. Ke kaluar, besoj unë, goxha kohë dhe goxha kujtime të bukur aty dhe jam i bindur që të merë mali her pasere dhe për vetë Moskën. Që janë këto vëndet, dhe këtu afrohemi drejt fundit në fakt, që janë këto vëndet që si pas te janë vëndet më të bukura të Moskës dhe njeriu nuk do t'i lërë pa i parë në rast se vendosi të vijë aty? Po, i pari dhe më kur thonë që është bërë më bajati, është sheshi kuq, që aty do mblidhen gjithë turistët dhe për të bërë ato fotot e tyre, pastaj ke
Atë rrugën drejt parqeve apo rrugën që të përshkon në Lumin Mosk, është një rrugë shumë e bukur, është kilometrike rrugë e bukur, sigurisht parqet e shumta që ka Moska, jo për duke si me superlativ apo vërtet ka shumë parqe. Metrot janë, nuk e di, janë, un kam shëtitur në modet e tjera të botës, metroja është gjëja më e thjeshtë që mund të ketë qyteti, po ata kanë hedhur artin e tyre me piktura sovjetike, me shpirtin sovjetik. Në Mos shpirtin sovjetik, më pas metrot e reja që janë bërë goxha shumë moderne dhe janë shumë të bukura. Ke Bolshoi Teatr, që është teatri më i njohur në Moskë, vende si Parku i Gorkit, që është shumë park i madh dhe shumë i bukur. Ke pallate më pas mbretërore që janë në Moskë, që janë jashtë qytetit. Por ajo që mua më bëri përshtypje, vërtet kur e provova të vit në Moskë, ishte duke qenë se kaluam një periudhë karantine dhe nazuri dhe pak vera, më shumë se ç'është duhet në Moskë, nga misi i qershorit ku bën një vap goxha e madhe në Moskë, pash që bëi goxha një plazh në një 10 kilometra larg nga Moska, ishte një lum dhe atje vërtet gjallëronte e vera kur i thon. Dhe ajo që më bëri më shumë përshtypje ishte që vërtet kishte plazhe, po ishin publike. Vërtet kishte stola, kishte tavolina për të ulur, po ishin publike, ishin për popullin. Edhe ishim me shoqërinë së bashku dhe kur hyjmë atje po mendonim, ore mos është me pagesë, ore se mos ta thon daloni këtu, daloni. Ishi tipik shqiptar, po u habita vërtet. Mund të bëje plazh goxha mirë dhe goxha këndshëm. Plazh edhe në Moskë, pse jo? Absolutisht. Joy, ne do të përshëndesim dhe të falenderojmë shumë që morë kohën të ishe me ne. Urojmë që gjërat të zgjidhen sa më shpejt dhe të shkosh aty ku të thërret zemra prej jo, dhe të urojmë shumë suksese me tezën tënde. Yes. Zgjidhe vetë ku do shkosh pastaj, dorish në Rusia, dorish te, ne do na bëje mirë të vije këtej. Mund ta bësh kritikën edhe çandej këtu, gjithsesi ka zgjidhje. Do shoh interesin e vet. Joy, të përshëndesim, shumë faleminderit. Të përshëndesim, faleminderit shumë. Gjithëmirat. Gjithëmirat. Mirupafshim. Do shkoj njeriu për çik plazh në Rusi. Shkon? Se jo, morë, kapiten. Se jo, ne shkuam në plazh në Finland. Jo, në mes të dëborës. Nuk i ngel hatri prekali Shkodrës tënde, a? Jo, ti kemi njëherë me një këngë, pastaj vendosin këto tjerë duke dëgjuar këngën nga shkojmë. Ashtu edhe.